ma tash për himë jena. Tash jam ju aktu kamerën na me një zhiu vetën. Pitë ma mirë për këte kamerën, okej? Okay? Hajde një, djema. Hajde një. Une pse une i pari? A, ven i vogël ku ka spas ka shumë sene. Ka dalë me zbon shumë shumë. Që këtë me vlogat të thua, daj, s'ka shka bëna, daj. Përveç këtina. Hajde, bismillah. Ku ku të kom shkel t'isha? Jo, mu t'pas në shkel. Okej, pas ka në kohë. S'pas ka shumë sene këtu. Jo, what the fuck? S'ko ka t'isha? Ku me t'isha? Edhe makina hi këtu, ama ky vend shumë i vogël ku ka tash këshyrim edhe në kat tjetër gjejmë edhe në ajvan kështu. Që u shijem nëse gjejmë edhe në ajvan kështu apo. Hello guys. Çu erdhi? Unë shumë të WhatsApp. Yo, what's up man? What's up man nigga? Okay, so u shijem ma poshtë në kat me në ajvan tjetër. Tjetër. Oh no. Hajde. Kadalni. Prit, njerës pas ka njena, mujna këtu me ibe, no? Zhëm, po muj, shama të të lëvë. Mosko në e sa në e vrim, në në amyrë. Ha? Në aziz, që që aty? Sërëse. Prit. Vëllë, ja? A mujna këtu me i tash. Hajtë kalokni. Kalukni. Që këna, na? O, bur, jes, mujna dhe. Me po me sëll mujtë tash. Aha, tu të bëllë, tha? A ti... Haj unë e fund me ta. Si në për filma horror, para me në të shumë e asina, me më zonë naj vrasës, ose naj krokodil. Si në për filma horror. Dje, ma... Shko ma kjo ven, kështu full me borë. Ha, s'ku ma, ku po dush? A me jam e da lakon. Po dhe për që ka qa? Thas të ma shumë që ka? O, s'ka shumë borë për që ato që këshim vujt me ime na i dham. O, që banjo, e! A dini që në banjo ma shumë rinë kësine sa. Në për banjo rinë ma shumë masine. Në gjinda se në vene. Apo të të nje? Që jatë të burë atje që shpuna këshyrin. Po, shaka me dalë këtu pash familje. E ku shumë a i gotë e i kësar, të dini? I këtë këtë e ju në, hik. Hik be? O, ma së më shtin zi. Që i dje ma shkabajnë Kosovar të që për njësë. Ska doj. Exploring with Adam. Hajde bismillah. Hajde po mani halal. Tak. Çma ku jam? Çu fa vani? Alam çu po sa sken. Edhe se kapun. Me këtë ja, çu ta shush kom eksione. Çu ni çu shkisen baca dem. Na valla. Kom si. E kom kalu. E kryto me ta këtë shtëpi. O na më shiti koma. He he he. Kuku. Aha, ka dal. Ha, ka vëmë. Okej, a dhe këtë vene kryto. Ske diçka ku me diçka po shnosh. Who is the strongest? Telefoni? Oho, s'pom del koma. Tan kjo borbe, no. Hajde, bismillah. Oho. Apo tu të një djemë. O, sa qartë. Qysh ma kjo, pa thur shpi e shkoha vellu i tesh, që këtu? Tanë që e shqipojnë. S'po shqijet flamulli. Ta njëna. Që e gallë të këshjush? Hajde. Finally e gjithëm një vend të mamë si nësë anë kështu. Ois.
Kush po shkoni pari? Unë Majron jam. Ah? Unë Majron jam. Jo, jo, mos kifri për si. Mos kifri. Po mos po të jetë. Jo, mos kifri në betona. Sigurt? Anime. E shi shkësa ata. Oh. Të shu mani, shu pa. Shu, shu. Prit fund e lëmë banja. Prit ash. Oho. Oh. Ti si... Po, a për si ju kanë strip bar? Strip? Striptis bar. Striptis? Ja. Mos të konë atë e burë, adhe. Që ma shkrajnë bosin Call of Duty që bëhet ata... Aji që bëhet kështu. Që, që shqiponja, që thamë, që thashmët. Ilë, ba, dhe pilë. Shokëm shkel. Mu. Mu. Ja, u kryve. Rejt tash, prejt. O, shkajnë ma këto që ku kanë kallë kësine. What? Buk. Shë e kanë kallë këtu bukën? Bukë o ka kallë në 100% dhe kanë gjujtë përë. Ja e kanë gjujtë, ja... A mujnë me bëna imagjim me bukë të kallë? Jo, ma. Në është a mujnë. Zbesoj. Sti. Fari e tesë, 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 O, që më shako ka... E, adin ishka? Që një djema? Ku qini... O, nonën? Ku qini kësine e shtra, si kjo kështu? Këta mos menone që ka njën qend. Që këta si janë qendve. Këta njerë qend t'i lëpin zdi shka i bojnë qend, mas ne i vinë gjina t'i hajnë këto. Se gjina t'u shenë me kësine sene. Me kësi, me urin, atë po mdo këta dhe me... O, adin s'kjo, me që një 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 A dhe më të... Që kjo van? A be më sani? A s'po i mërën atia? O tu të sanë? Hajde. Që tash, prit, tash edhe ne ka... Qele këtë desh? Kjemi right now. Fiksu ne qede. Ikve po përshka e rëdëm na këtu? A dhe më shpejt, a dhe më shpejt. Istile. Oh. Që që është tash, këto është rama zgëdzoni mi prej. Hajde, hajde, dim, dim. Qebe që o të canë. Që që është po ata dhe kjo kanë kështu, kanë? Që këtu qinë përqinë në kush ka bo magjia sa në venë. Se zbesoj që o qa që innocent kjo venë. E, shkeni që aty ku kom shkelu në i pari. O, që shkeni shkelu atë rullana. Që shkeni bo? Kallëm dy t'jo haver. Kësine djema, edhe po kështash, do thot na vjen autobusi, azi shka kena me shku tash, prapë në Prizren, qytet kena me shku. E kësine shkum në përdo shpia, s'pas ka shumë shpia të frikshme, së nëjse në qashtu janë gondë shpia të vogla, veç aty që pash ato eshtra sa në vene, që e ven pakës më ka pëllë, po edhe buk djeg, me që aty 100% e kush ka bona i magji, ose nëjse në qashtu. Tashti, nashta, o, Night Vision pas kja? Sti. Nashta, atë najdit edhe në Prizren shkojmë kështu në mëne në shpi. Në shpik shtu atë në Prizren shkojmë. E kësine, juve nësë ka përqy kjo video, bëjnë një like, komentojnë me një miljuaj për këtë video, edhe... Edhe unë u drita. Sugjeroni në event, nëse dini në event këshu në Prizren që. Sot kena me him këtë shpik shtu. Edhe, mos folim shumë, shpresoj që i përqenë kjo video, nësë ka përqenë kjo video, mos arme me bëjnë like. Ora, vet. Edhe unë e pëtut në tash. Qa be, po da me reklamu Samsungin, qërë më rullën më daj? Sa i lovën, a përshë e fix një së dy. Kësine, shpresoj që vinë like atë mira për këtë video, se një me shumë pëtu të mi. Kësine, ishala vinë dikun për afer 1000 e dishka like-ave, ishala. Si të vinë afer 1000 e dishka like-ave, shumë edhe venë më të frikshme. Se, okej, me s'volim shumë. Me se i bojnë 1000 like-a, dhe më kam i qitë ka një makjat. Shuni be? Ajte. Oho. Hajde bismillah, hajde bismillah. Hajde bismillah. Inshallah s'na den Hasan. Shumë be, o shoj. Oho.
Ma shkolle muzikës ma koka këtu. Shini. A për të tësh. Mu po më dritë në gjishat kështë. Pritash. Oh, që ka qko ka kjo vena? Nisi blani, që këta në vëzumë. Oh, që mamut. Uj. Që atë që aty mut. Që? Sa qartë? Oh, apa. Ikë. O, nona jam. Okej, okay, djema, mërëna tash kësu kena hi, po s'ko ka shumë dhe një matë. Mu tash, më, po une nësëm pyt një tash përse dula, se mu duk ishe shukjem do thot e mirë i ka fol me dikon për shaton dula, si që s'kisha dalë. Valla, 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 si jom të lute gara, që, po dritë na, që. Se din ka merë, jo valla, sot, ku ka me bërë një këtë? Ustaj, valla që, që një gjishat, po vrejtë, në kamera ma një me shumë për dritë, në valla, kur e kom një dishka e miri të folit, ta se shka u bo, për shaton në asin e dula me njere. Valla e mire jashtu ka tutë. Okej, okay, parzit këtu hinëm, e ta shti... Vecim ma një zemrë. E ta shti knekjena me hi. Me djak, me djak, me djak, me djak. Hajde, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oho. Ka dales. Oho. Bismillahirrahmanirrahim. Ona nëhem, hadin që shpëtut në valla. Oho, që? Qashaf. Shkajnë ma këto kështu. Oho. Që ma shako ka kjo ven. Hajde këne. Okej, so, jertje ma hynum të shkatin e dytë kësaj ndërtese. Ndo këtë kjo konsulat muzikje vjetër. A dhe tash kom e këty prap kamerën se po më pengon kështu blici. Këshuni pash faminën, këshuni shka kjo ven kështu. Këshuni ka kjena hi vëdoj. Këshuni. Që po fizon qëto? Po më dritë në durët bëjnë, hajde hinë kërëna, hinë, hinë. Bismillahirrahmanirrahim. Tini zo, a keni edhe tini zo? Jo, tashti, tashti, tashti. Tasha, shuj. E kom një një visë për une, një asine, fishkëllim. A një t'ju, a keni një ju? Ona, ona. Sha familjen të Okej, djema, tash dullem njasht. Erdi, ti, Eldar. Pa e këtu tash. Qyve tash, ajtë, më bëjmë labe tash. Asin e të folim në kamerë, se dullem. Qyve tash. Une dullat tash, se kësin e mukanit që një zonë, si zonë i emirit, një fjallë që e ka thonë dyqysh, mukanit kështë me emir u konë që aty. Do thot, na kuj në konë atyre. Kretë shumë larkë u konë emirit. Do thot, shumë larkë jena kanë. Emirit do thot, u konë jasht, edhe plus u konë, su konë asë në borë shpis. Po, qash, edhe kom një, si zonin e emirit, ma dyqysh kështu, kishëm
Jo që ma ka përmen emrin, po diçka me A që ka than. Një fjallë që se kom kuptu dhe thot që ka than. Që a ton? Edhe për që a ton kër e kom një... Po s'kom shumë e po po mdrit dhe ndurt. Edhe mase kur dulem jasht, diçka këta tjetë, shka keni ti? Jo, une s'kam një kur... A dish? Une A e kam një, a mduket se miri këta. Tu dal, a... Miri, ati ku u kon. A ki përnë të ta... Tu dal, tu dal... Ani, bërti. Jo, edhe une kam një A, po, edhe une të ashtu tu dal. Me une kështë e miri, edhe pasat ti gjitha... Po shako sëm si zoni e miri të kon, ku mundet të miri? Kret e miri, kret e miri. Po da? Une të që e miri ka për tjetë. Për shaton dynëm, kuuu. Pa fantaz më buta, ti ki vërtit, valla. Valla, pa shaton dynëm, s'kom vërtit, ati vi, bërë shiri. Edhe djema, djema, nëse kështu për shambull shok të shkojnë me naj shpik sine, edhe nëse si të pëllon kështu për shambull me zveti si tash, jo që pëllon, po si të fjallosën 100%, këthu ka ndodhë diçka paranormal, 100%, 100%, 100% në ka pa naj gjin ose naj sen qashu edhe masin në ka ngus. Kini fantazm. Si besoj fantazm, fantazmave dhe gjinëve. Do të thotë gjinat ekziston, fantazmat nuk ekziston, as alien nuk ekziston. Do të thotë djema, kjo video pak e si shkurt u kon, po spatu shkane po do të thotë. Adish, ti kur ki than, të dal, e kam njës njëza që ashtë a, po ti ki than, mrenda... Fishklim. Po, fishklim. Po, adin qëto, adish, mu duke... Jo, po, jo, fishklim, vis për beno, dikush kështu, adin. Qëto, edhe unë e kam një. Adin, jo si ja, jo si e prej larkit ka bërtit shumë. Amne, zi, dishka Adin i fjallë. Amne, amne, shka. Jo, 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 asi. Adin, dishka një prej larkit ka bërtit shumë. Gjua i realisht në shka që kjo amne. Dësor, e, adishka. Une veç A kam një. O, dishka, une me A, dishka kam një. Po, edhe une të dal, A. Për shka të pasaj tash, ma shpejt. A bërë, të përshka të bërë, të përshka të bërë, të përshka të Shpresoj që edhe kjo video... A ti besa interesant, nuk me pasi ju ishe dhejve daj. Bashë. Qyni edhe që shumë skuq që do thotë mëzuni temperatura. Jo pitutës, po kështu që u konë mërëna në zetë. Do thotë mërëna, a kjo vejtë mërëna në zetë. Po, po, në zetë. Do thotë... A për kanë zhënë njëzë që ka posë mërëna e klimë të qa shpija? Po, për asin e klimë ka posë... Edhe po mdo këtë sukon shpi që e, mos sukon shpi asin e shkolle vjetër e muzikës që e... Po, ka shumë... Që aty janë konë vizatu me do asin e notat fizikës, muzikës. Fizikës. Ku, tash jëmë të lytë, tash jëmë të kesh ama parëzit jëmë të katastrofë. Adin, edhe... Lëbisht kur kena qenë, kër e ka qëtë kademi. Lëbisht ose afer jaglenit kër ka dani. Une shumë jam tutë, shumë jam tutë une. Kësjeri une, ma pak jam tutë ademi kër ka tutë kësjeri ma shumë. Po dhe, Adin, une shpeshere kër shkojnë e për kësi në vene, hiq nuk tutë na. Une shumë tutë kësjeri jo, kësjeri su tutë. Ademi, hiq nuk tutë, dhe vesh dhurti drejma. Jo jo, që edhe njere pa të mbo kësi në kështu një video me GoPro të Samirit, ama mas të i padashe nuk kanë fshi video të në vene, që aty hiq si jam tutë. Para meno, kretë këta kanë dash me dalë, une kom nejtë mërëna, hiq si jam tutë. Plus, qa mos kena gjetë infekcione, kena gjetë kondoma. Droga, se... Jo, ma drogë, zbesë që po... Se di, a kënë droga, shprica kena gjetë, qa mos kena gjetë që aty. Pak para se dati kena gjetë. Tu apë shkëm të aj veni, e këtu veç kena gjetë si një shurupa, zi shka u konë. Po edhe, ju e pashe dhe në gjurpanam, a i ka pak i gjurpanam. Ja, po, mire kje, nashta. Do thë që edhe kjo ven su kon qa qi keq, se u spokrim tjetë shka me thonë, oke dhe ma shpesu që ka për që kjo video, nësë ka për që kjo video, mësë nërë me bo like, komentoni, mendimi në duaj për këtë video, dhe nëse s'mak një bala, subscribe shumë, bo ma një subscribe shime në për videot e tjera, edhe, bye bye. Edhe zani njot, krejt i mirë ka. Po, po, oni, oke, s'pasan ti që ki bo, që ashtu t'kam një, oke, s'ki bo, po që ashtu t'mirë. A on zvolil jsem to na to, na počin, on byl ten lidi, co ty vola bo. Což se tkám nyní na a kam nyní. Já jsem šum, když jsem ti ještě lá. Máš věta. Hej, jema, just a demi tu. Ok, jem, Mr. Prop, edhe me një video. Për këtë video, kush të bën like, let's go në rësë. Jo, jo, pa keq kuptim, jo rësë, me na fjallë keqe, po Republikë Sërbis le qkona, u po si në djem shpresoj që vinë like atë mira për këtë video së një me kenar për qytetit këshu një kuat qytetit, prit tash zdia shijet fuck që kuat qytetit kenar të, jo, kenar njerës dhe një fshat me autobus, pi qatë i fshatit të një fshat tjetër me autobus tash të pik të ushit kena me shkuat tje me bë exploring të një fshat ama bol largo, do thot hala kem rrug. Para meno sa kena bo lu, si në rrug, edhe hala kena rrug, për që ato shpesoj që vi like-at e mira.
për qëtë video edhe tash që ku jem oda që tash zia jem bilen midis rrugës jom këtu me Elarin, linkin e channel dhe atina keni poshë në description me Erdin shka, s'kom tjetë shka mi thonë shpresoj që vi dhe kate mira për qëtë video edhe exploring zik nështë ta kam u bëhe epizodi ma interesant dheri që tash e kam bëhe exploring se nime kena me shku me një fshat shkive që nuk janë të jetu më shkije që aty do thot extreme me kush s'na del kërkush so që edhe qantët kuj kena lan kena marrë cika kuj ka 3 cika unë i kam 2 që kuj ka marrë bukës a veri unë e pa thik jam kuj pa thik që unë shë kam djeri cika ti a i kalzoj që unë e kom një lapterk butterfly e kom edhe një kësine star card kuj o për kësine këte mura për shdo rast, nështë ta në avionet, nështë ta me prej, kështu, shabri shka, ku o? Që, o në, me dëgju se, që kjo o star card? A i ka pas, sharp card, po mdo këti ka pas emin. Sharp card, edhe kësine kjo o për paketa për sene vene, e që fa kjo i ka, prit. Këta më për kësi. Që? Versus. Këtu jam bjuko, së lehen kjo qa po thot, që kjo? Modla me praktisin jam. Do të që me shka jam, adaj. Jam të armatosur so, shpresoj që vinë lajkat e mira edhe mos foli shumë kalem tash në ekspo edhe këtë rezik atë janë ato po parë si ti pa më do asine gjuetar që aty me qenë ok, so emri në fshati s'po du më një kalëzu se del nëj budol do në marrë këtu jo budol po nëj kush nështë ta do në marrë këtu mos sajde një këtu se një me ka rezike na jem të arrë këtu se na budol po ju dhe me ju pastaj na fajtor po dhe si jem na fajtor adhe si ta gjeni këtë fshat kuo mos na përzini neve okej so pushojmë na tashti na pakës kena me pushu këtu adhe nisëm i të nalt so shiemi ma nalt ose rrugës ose si shka aj mirë Këkë, që është përdojkëna? Si të të gjilhane Jepë gjem, zdi tash Po mdo këtë alas s'kena mëri vend Jo, alas s'kena mëri për kësine Ta përdojkëna si ushta Qëm, erdhëm tash Qërë që po shkëm? Shka, me një qeshme So, kom e di shka, luksoze se në vena ma prap të prap Miro Qa për shumë laj personi që ka bo këtë ose ata persona që ka bo këtë qeshme Shdo kusht të vjen këtu me pi uj për shumë Aje që ka bo fiton se va Për shumë da kisha bo une këtu një qeshme Shdo kusht kusht pin uj pi qëtaj qeshme që kom bo une Kisha fitu se va Po s'kom bo asë një qeshme une Shnosh So jep tash Vazhdojmë Bang on the ground The world will pull me down I just watched a sharp one What were you thinking of today? Is this my savior? Love again, no one can play yeah. Oh, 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 oh. Djem si qik përdo këna tash, për që isha më ka bërë koma, që? E kom loa këtë koma, na përshia, që? Dere këtu, kom ju me një farë bunar, jo bunar, shkaj të vëtë Këshim, që në më të kamerën? Gjepër e ka ka qipësin, mësë Këshur, këshirja kamë në ademit, këshur kamë të mija Këshirja të rëgohë Kom të cina, kësën sa, që jam e, që shohë bo? Këshirja ni Patikat? Patikat, kësina? Bi 10.000 lajka, masi s'kas Bi 10.000 lajka, une 10.000 suba si kam Po që e puna, masi s'kina Maj kamera në shpak Para vet është 1.000 lajka po të ja Jo, kush bon, tiri budal bon qështut Që rezisht një apin lajk Plus bor, para menon, bor e rëdhan Patim par bor e Që ket mu kan lak Ket koma bim ka hin loq As loq, so ket uj dyqysh Edhe pakës nga ka me truk edhe një 10 minuta ose 5 minuta Tash jem të shku Këtu po presim, aj, këtu po të presim Djema Ka dal be Djem, këshyni, pash familjen, bëjni që t'video like Si t'vin, veç pak
Inshallah vin për mi 1000 like në këtë video. Ose afër 1000 like-ave, si të vin afër 1000 like-ave? Shojmë vënë edhe tjera kështu. E di më edhe një fshat kësine, edhe një fshat i shkive që s'janë të jetu më kësine. Shkit? Që ketë me qëtë kamerë ingjizojnë, a me këtë ta kamerë për ingjizojnë, para me na. A po më donë? Po këtë kështu apë e këthejnë e na kështu, kështu pja bëjmë. Po pritojmë me ndru. Nëse dim 50 like ose më shumë like, shumë mirë bëhet, kjo adeje po dojmë 1000 like. Ka pa ai, nuk më çuba. Me kësine jam tu ngjizu po tash kësi. Bëmani follow Instagramin. Vjet si jo. Edhe mu bëmani follow Instagram se atje në Instagram jam tu qit fotot para se këtynve. Para se që shkojnë ai ka. Mos bëmani veç po qit do fotografi shumë të mira. Vjet si jo. Çi shumë kanë bë flokt. Çi çash pa pas familjen çi. Kam qit gjell mëngjes. A dini ndjem unë kurs që si gjell ama sot thash ai që si gjell a din. Në video mu do qort kishëm mu tintam. Po ka shku me musha juj. So jeb djem. Shpresoj që mos kena me ngjizur rrugën. Bashkë më intereson që kjo video sa minuta del. Inshallah del një gjysmore. Për çaton, si del kjo video gjysmore? O inshallah vin 1000 e diçka like-a. Ose nërë 1000 like-a, le të vin edhe 900 like-a. Për çu bash familjen ku erdhëm? Çu ku asina? Qyteti, bilas qyteti so. Jash qyteti to që ky vend. Pia qytetit, mbra pa këtynve maleve of shoti. Pia tynve maleve kena jena asine, kena ka përsy këto male. I kena kalu këto male. Kena këtu. Disa or rrug jena këtu po, një orë diçka rrug. Po, një orë diçka rrug. Edhe qysh mos me marr 1000 like-a për këtë video, një orë diçka rrug kom bo. Menoj që kjo video kam u bën një pi videove që mas shumë ti kom hub kohë, jo po mas shumë ti që kom e punu për këtë video. Edhe montazh, edhe ku kom shku para menoj. Ku kenor, çë? Një qen e një ta. Hmm? E një ta qen. Qen? Qen, hau. O, më stanin për shane. Djem, që kjo druni që aty diqysh po mdo këtë shumë... Shumë vesvese po kam pi që aty drurin, valla, drunin. Sto, për qëto e ka fjallon? Zdja e një tu i një, po për qëto e ka fjallon? Që? Që kretë këtu adin kësine Lisa së në vene që kjo dru këtu i vetë muon. Okej, djem, janë i si shijevi tash. Ora, kretë këtë këtë. Sa? Po da zmrim për autobus, shkojmë... A da të shkojmë shkash. Shet! Penari kamerën. Djem, tashti edhe një 5 minuta, atje posh nga poni 10 minuta, tash po nga thot edhe 5 minuta. 20 minuta kalem pi poshit. Shuni? Arush. Gjumë të arushës. A bjë dhëmë, shkajnë atu po për video, o da, hec. Për lajka. Veç për lajka, jo për lajka. Lajka të janë Facebook, Facebook jo fucking palidje. Po, o, fa, që bëna fa bukurije? Që fa bukurije? O, maj bukuri. Që? Që kanë, përshë juve? O, unë ime. O, ja, nasha një aty të redit, ashtë s'ko me bëhune video, ko më smu shumë kjesh, valla, po. Me ta mundu si shkot. Ku, ta na i mund bëna. Okej, shimi tash të fshati, se pa tuj se mbrinë, ma. Okej, djem, tash erdhë me një ven. Ky ven i kësu? U konë varë zone, kësu shkijet me u që kënë përndo këtë pas kënë boksine. U luft, ose shkat në shka me thonë, në zonë u konë kësu për luft, do të thotë, kësu kanë bëjë luft. Vesh, o adem. Fëll, që djem, jem konë të një fshat, që Ilveri? Ilveri. Ilveri, që atje? A, sa fort. Që djem, jem konë të një fshat tjetër, ta shdullim të një fshat tjetër, e ta shdi kjë fshat kënej që o di ka kënej, jo, do thotë, po thuj se hino më mrena, okay? So, like. Okej, djem, hynëm hymje të fshatit. Do të tash jem hymje. Veç pak. Okej, nice. Ose prita zgosë dhe pakës për shdo rast. Jep. Shit. Ha? O, si janë tu i kitë, be. Okej, okej. Jam të kam të kushëm. Jep të tregoj. Okej. Oh, god damn. God damn. God damn. Varë zonë, varë zonë, varë zonë o që kjo venë, varë zonë që? O që pash ti e, që si... Që pash familje. Po të mbo me zonë, pak. Që qatë jeni shpi ko ka me kullëm po mdoket. Njerës kanë shpi mbi kullëm. Sa gjore gjithë sa... Që djemë, që që shko ka kjo venë, që? Adem? Pol? Sa orë më brinë? Hmm? Lisa? O, se di, se di bile kur jenë anis. Veq e di, di kokë të gati jemë në sinë e rukë. Okej, let's go. A të hymë që aty a mujna me hi me këshu shaka? Sen s'ka po kësine? Ose jo jo haj, ec, fuck. Fuck me Jerry. Qe?
Kaj ti pas kanë shkatru këtu, po shka ban? Kërësoria gës të Willi që kjo. Qa që më taj, që? Për të këshurim këne, hajde. Oh, fuck me. Fuck me. Që kjo? U hymë janë një shpi. Zja, u hymë një shpi, sa shka bashkë, amigë në se ti. Okej, okay, hajde, let's go. Ishigo! Si në për anime, ishigo! Jo, qyshke? Së më kujtuat, a i s'ka lidja. Wow! A tjetë po është duhëm i me shku. Okej, okay, hajde. Jep dhe jam, këtë jo, që këtë fshatë të kom vedit shka do të plës shpi të prishtën, po kësine. Jo, javën tjetër, jam as dy jove. Si di jetë, po kësine. Si që këmë prapë me bo exploring, shkëmë me një vend, me një fshatë tjetër, njëtë fshatë i shkive që si janë të vetu moshkijet. Ama ai ko ka fshati kësine, ma i rujtëm, do të thotë se kanë prishë, ose nëse në qashtu janë luftja, se këtu po më do këtë e kanë kall luft, zisha kanë bo, varë zonë me u konë që kjo ven? Janë luftu këtu, do të thotë. Që poshtë, gjumë paska, dikush paska kalu këtu. Janë ai njerë, janë ai kafsh. Ja, kafshës koka. E kafshës koka, so e njerit. Që? Okej, okay, shpresoj që tash më mirë po shihet. Okej, okay, so. Tash shumë çel. Oh! Fist me Jerry. Fuck me Jerry. God damn! This is it. Çish ke çaj konga? This is it. The apocalypse. Oh, oh. I'm waking up. Whoa, whoa, oh, radioactive. Radioactive. By the way, djem dy telefona i kom marr me veti për çdo rast. Do të të këtu me një vakt pas ka një jetu shkijet. God damn. Që, ku më ditë edhe... Veç një me shumë shpijat e vjetra kokën këta. Do të të shumë kokë gjatë pas ka një jetu këtu tona në luft këtë ka nik. Se kësine, këtu do të të kanë bo me u qëkë luftë. Luft kanë bo atësine u qëkëja me shkit. Edhe u që kreja përmdo këtë ka fitun që të zonë dhe thot. Edhe tona shkit ikën, a zisha kanë bo. Kanë shku, janë largu. Përsh aton tash pëndoj kamerën, duni me paja dhe ju që të venë, okej. Okay. Okej, okay, djem, tash si shumë dritë koka. A, be në onën, që kështu koka kjo venë. Okej, okay, so tash përmdo këtë kena me hi me një kish. Një kish. Okej, okay, so, penalim tash, ose nashta kish ime edhe mas një përsim që aty pa kësa të rësot koha dhe prap shëtesim këtu, okej? Okay? Hajde. Shabude. Ok, djem. Ta shti këtu kena me pushu, kena me prit. Ersimi ne ka, së që që aty të qajo shpi kena mi. O shpi a shkollë, zishka. Dhe të tjep, ma më funë brinëm. Që 3-4 javë jam të dash këtu në ardhë. Pi që asaj dite që janë isë me bë exploring. Pi që asaj dite, dhe të tët. Jo, që asine që se kom aplodu vend, se video në parkur e kom qita atën exploring nishin. Pi që atë e shqit këtu kem dëshë lart. Okej, okay, so. Ta shqit këtu kem i. Fuck me. Exploring ma qartë dherë njëtëm unë. Asin exploring ma qartë njëtëm unë e kur s'kam bëvalla, hipa. Le ma shka mos kem, cik. Kom pasë së në vana. Unë e le ma dy telefone i mura me veti këtë. Telefonin në ria dhe iPhone-in. E mura. Wow! Hajde, oj, drëzhov! Që fa veni? Jo. A tje poshtë atë shkojmë? Ja. Pa tu të sha? Kushe vë të të të? Ty kush, baba jem. Ve shkok, pak një baba, ti kush jam. Hej, hajde këtu koka me kullëm. Fak. Okej, okay, djemë në tash këtu kena me bo pushim. Tiri ata! Isha telefonës të fishet. Isha Allah. Oh, shkojnë ma këto? Jo, pas në shkët. Këto shpijat këtë janë bombardume me asin epi bombave, do të thot. Luft. Këtë në prapë kona spekon?
Që dhe qysh o setup janë, që në po pritoj me majtë këtë, po që qysh o setup janë. Ajde, është mas një 3 vjetë e profesionalske. E, po tash, shko edhe kjo bashkëshort ma daj, e ma daj, do kanë edhe sene ma të mira edhe nuk doli. Okej, djemë, mos me këshu një flok që shikon katastrof që shikon flok, po kësine, tash, e desha jaknën, që këtu qanta ti kena lan, ik, ik. Që qanta që aty kena lan, unë e jaknën që aty e kom lan, tash përdoj me shku nalt, me këshu shaka nalt, tona nash të shkojmë edhe poshtë, veç pak, se rruga katastrof këtu, shkalt, e thuj me këtë që. Uuu, sa të qartë bëna. Që ku kena arë, pash familjen që. Exploring ma të qartë. S'kom pa une, paramenu si profesionalist kishem jem. Qyma? Këto stupet kulmit. Që, pash familjen që ku jem. Më zi po prej sa të rësot koha. Tona, zisha kena me bo bëna. Le të rësot koha tona. Sillo mi prap këtu. Para me nuk kena ardhe. Vesh pak ta qeli këtë ma shumë si. Asin e ma shumë. Jo, ta shka keni rea pa. Hajde një foto për Instagram. Okej, okay, nice. Okej, okay, djemë, bërëm da tash foto. Tash ti, mi t'ju kalëzoj që shpo do këtë kiva. Qyni pash familjen, qyni ku kena ardhe. Mirë që kena ardhe këtu. Një me shpia s'po kam atë qysh. Valla shumë qartë, a di një farë view, farë shikim të që farë pamje. Me një felë amazing. Setup i këtina, setup i jem, setup i këtina. Wow. Që shikon vlog të bëna që? Ska li të bëna. Oh my goodness. A dhe që në pajak në. Jep, tashti këtu kena me pushu, kena me angër buk. Që pash familjen, që ku ka shku? Pas kene me angër buk. Që ku ka shku, që? Oh my gosh! A dhe që sa fell të poshtë? Që në katin e dytë jam, në kulëm jam. Që kati parë? Jo, po drumi kati parë, kati i dytë edhe tash në kulëm. What the fuck, man! Tre katë po mdo këtu kanë që kjo vend. Zja u kanë shkolla? Jo, zbëse që kanë shkolla, zisha u kanë. Atje ko ka shkolla? Që atje ko ka shkolla? Atje dika? Me sigurë e... A dhe kisha o atje shkojmë edhe në kish, vetë sa të rësot pa përfua. Kretare i këtë i kanë jetë. Ha? Kretare me sigur i kanë jetë. Pse me me atë kamerën e përpanë me përnjësën? Me në ndru të ashtë, ja. Pasë më ma bëdallë, ma mirë që ashtë të valla. Qune edhe vetën pesho. Okej, më s'folim shumë se një me pesgasim shumë na vidon. Po, s'ka lidhe edhe me zgatë që ku kena ardhë doj, a po? Aty është edhe një fshatë, si ta shkojmë të tërgu. Po, ato fshatë janë nësine, jetoj njerë që aty. Atje me shku, mujna me nëzjerë probleme, në nëzjerën probleme, po. Ne jo, se këne i... A fshatë jonë do të pikajt kënë ardhë, ma? Jo fshatë jonë pjo ardhë, po kësine, pikajt kënë ardhë të ashadin në kësu, o një fshatë atje, piq atje shi te kena ka përshin këtë kodër, kënë ardhë kështu. E keni pa, më sigurë jesë. Jep shu, shiemi ma vonë. Okej, so, shiemi ma vonë. Ose një jemi ma vonë, ose what the fuck, man, what the fuck. Dude, this is awesome! Jem këtu jem të pushu tash. Në që une kuj kom qitë kom, piteri kom. Që kucat kuj kom, badikat. Telefonin e vjetër. Këtë, këtë, qantën full me armë. Jak me në gjaty e kom. Pajmë kësine e sene. Unë e sens mura me ongër, po murëm kësine. Qaj djali që pat parëzita e kom arë. Ushqim për na do thot. Buk pasuna, asin e pas ka marë buk, zisha ka marë. E shinin video. Kom shkrepsu me veti, kena me kallë. Na i dru, na i sën tash, pakës mundze. Jo mundze po, mi përgjit ato sene. Ose nash adhe mundze. So, yep. Shpesoj që ju pëlqen që kjo video. Mu ba. Fuck you, mi kishti jetet! Aj, ka kalua nena, thas se kusho. Ti do dhe mu kur dyk njëna. I rash përshmanit që kom qitë sot gjellë. Kur s'kom qitë gjellë, sot kom qitë gjellë, atë tash. Që edhe kjo i nëzjeri kam të. Hello. Pyf, po vjen era. A, ka mundë si mos më ardhë. O, ben, os s'pen njej komën. Oh, fuck you! Ne jam të një. Që këtu ko ka WC. Që, nuk kon WC këtu. Ndorë që të e kam. A ka të njësh WC-ja? Eee! Jo, që po, që atë i pasën pasa. Check me out. Pas të po qëtu. Po shi është?
Ej, ma sam štita šmeta. Check me out, check me out. Ove, ne, adunik šta deš po skom ksine, če rope. Para me nobe, ne, trener kako mora, če on opet go mora. Oh. Čaj si, Aruša, kuli, jude ne, Aruš? Ajne se... Če budala šaka, ba, če? Mislim, jude ne, Aruš, već, si ono ne se kini, jav, ne? Ofe, če što ti škam, ima če se kini si, ne? Već je boni... Like this. Para me nune që jem të këshyra anime si jem të boqashtu, ajt po këshyra anime o të boqashtu. Që me në që shkon fakt? Bear Grylls for life. Jebe në Bear Grylls for life. Okej, dija më s'foli shumë prap. What the fuck, edhe unes pas në memori shumë, edhe 9 minuta, kom e fshi nëj video tjetër ose foto, shka mas kom e fshi? Fuck it, fuck me. Okej, dija më që shak kena gjetë në tokë. Edhe plus soje përdorme. I, ngom, ma mirë të pelem këtë këtu. Pse? Se pata që mu në shmurzu të hynë bëllë të janë a i ka kjo sen. Valla, ngom. Ama? Osa ta gjymë, jo be, jo, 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 me gjymë. Që, da se që kjo... Ama, ama. Plu më doj, që, bjom, ne, bjom, që adhe kjo le të kalzon kamerë tona këshurti. Veq mos të zhuj, mos gëzo me gjujtë se... Okej, okay, djema, a të puna. Plum, për bodynish, kush t'ju kam të Lovaçk, qysh sutrë? Lovaçka. Lovaçka. Po dhe Lovaçk dhe? Po du me majtë në që ta me veti me marë, po suka është... Po ademi s'po t'lenë, okej? Okay? Ademi s'po m'lenë, edhe suka është gjurë. Bema? Jo. Katar. Pa! Usi jetë! Katastrofë po dok në ta është dy kapuqë, i kom qitë vend se so kjo kapuqë sholo, po... E qita për shdo rast, që telefonin e kom lënë që aty me mingjizu pakës këtë pjesë, une pakës po dali, kështu pepaj, një gjiro. Një gjiro. Okej, okay, qaj ven, pëm thët, hajde adem, hajde kësu. Po mdo këtë piqat ishi të erdo mna, po. Pe kej s'ka lide, po të bëj një gjiro kësine, që që shok jo i ven, që kjo shpi ven, se. E gare be. Fuck. Si jem konë këtë fondo, këtë simi konë. Ja. Që... Këtë se në të prishtën, po... Kishë konë në tash, u kishë adhi, valo, u kishë adhi këto. Okej. Okay. Një dritore këtu. Që këto shpia të janë shumë qjetra. Shpite e shkive këto. Ajna, kon këtu bëjnë, po mdo këtë që më kon. Por në alë, po mdo këtë kënë ardhë. Po ajtë s'ka lidhe për bëjmë një gjiro tash. Se to në shojmë atje të kisha. Që tash, atje ohim ja këti fshati. Fshat bol i madhë koka. Pus. O, pus a shka. Ha? Ha? Hajde! Ka dalë veç mësë po marzon telefonin që aty timelapse që më të bo. Këtu në alt! Ska me provu mua që ashtu me bo. Se kështu sakatu deshta mull. Uj. E pse këtu uj? Po du me shku taj pusi, zdia o pusa shka. Taj pusi. Të qaj pus. Taj bunar, ma mirë. Erdi! Ku shkove ma doj? Okej, okay, djemë, erdhëm të bunore, është zishka, ta shëshojmë, që alas ju ma flu, e, që ju, asë ju ma flu në. What the? Si bunor mu ka dok. That moment, Adam knew, he fucked up. Telefoni mu ka lak, shit. Nah. Ajta është po këtejme atje, kërë më konë, të qaj i veni atje. Se ftoft. Okej, okay, hajde, këtëju, rikvec. Fail, that moment Adam knew, he fucked up. Okej, okay, djem, elshova blitin tash une. Tash më, e zani vetë sa ka thirë e zani, u ka ersuku, a? Bënë se su ka ersuku me dishka, po prapë se prapë sun për presi ma shumë. Se mos më ne ik autobusi, sit ne ik autobusi. Ton aksine. Dumi me shkun kom, kom me shkun largë, shumë bile largë. Për shaton kësine, tash për jemi nisë për kakisha. Tash kena me shku në kish.
Ta që likët pak është qashtu. Jep se shjemi të kisha. Po mdo këtë unë i kishe vogël, shumë e vogël o kështu. Edhe një kësin e një shkollo. Që kjo ven që isha? Ta shti në ashtë të ne kushtot. So kjo eksplorar një shabë dishka. Do një me shku natën ose një ajsen. Na herdhëm me bo edhe këtë pshatë dhe thot exploring. Jo veç shpijat, shumëllë, so veç një shpi këtu. Ta në këtë shpijat jona ma të prishta. Për prapë se prapë edhe këtu ka mundësi me jetu në i gjinë ose në esen qashtu. Mëndëse jo, bile 80% ka mundësi. Se kësine, o, oh, ta shumë për vrejë, kom qitë këtë bëngoj. Se kësi, kur nuk jetojnë do thot njerës, jetojnë ata. Edhe mos me pas kësini në shpia, prapë se prapë ata mujnë me jetu. Sa ta nuk jetojnë për shambull, ku jetojnë njerës, pa ku nuk jetojnë njerës. Ku janë venet e braktisur me sene ven, ose për shambull në për oqeane, në për detra, ku s'kalojnë njerës, ose në esen qashtu. Normal, kalojnë njerës, ma një esen e vene, ama kësine do thot shumë asine, rol që nuk kalojnë. Jef se u zmujtëm na me prit ma shumë më ersu. Qishtë tash porzit për shatan, tash ti... Kam pjanë tu mbri. A dhe muje, valla. Tash ti shijem që aty ma poshtë, ose tash pe këthej kamerën më rapa, okej? Okay? Jep. Wow, god damn. Që aty poshtë, jo, skokak, jo, jo, se diku, aj, shijem. Ok, djemë pas ka këthu një kësine një lumë. Këm do dhe në kësende? Në për lumë. Qinë përshin këthu në i gjino të në këshirë, për në asë përshojme. Najde. E ka përsytëm. Që këthu krejt tako lu ka bërë. Oh. Jo shumë, jo. A i laga? Jo, unë atje ma shumë njëm lakë se ti. Shash. Hajde, jetë. Okej, okay, djemë kena gjithë asin e gjurëm tujkut që aty. Jep. So tash, jem të shku ka kisha. Hala e jem. Shku se kjo fshat o adin, bëllë fshat i modë, ama s'ka shumë shpia për shumë o kësine. Fshat i rollë, do të të një shpia këtu, një shpia ma anena. Ane janë konë ma shumë shpia, këtu ko ka një shkollë. Po shkolla këtu ka prishë, se në luftë me bomba se në vane, shka mos kanë bë. Për shaton, do thot, si atje o vani, një që me thonë, ven këti thymë se në vane. Ta shkolla veç sa u ka ersu, mirë po në shkon pua, asin e puna. Së në ka ndotë sen, deri që t'jash. Tash, aj, djali të zistem, pa t'kallzu një rast, kështu që ka ndodhë me gjina se në vane, tu të kjo fshatë. Janë konë katër shok. Tashti këta katër shok pas kanë shku do thot të kjo kishë, afër kishës që aty diku kanë nejt, adin natën, kanë kallë zjarë sa në vene, adin kanë shumë muzikë sa në vene. Edhe tona tre veta pi aty në katër shokve i pas kanë pa do thot si shenja do thot, jo ba shenja po që mi thonë si kanë pa gjindë, po që ashtu diqysh si mi pa o, që me thonë, zi qysh me aspegu atë ndjenjë o, zi qysh, oke, okay, shpesoj që e kuptu, do thot, kanë pa shenjat e, do thot, në shenjat e gjindëve, do thot, se kanë pa ta gjindë në kështu, për shambull, ne kush i ka gjytë gurzi, ose për shambull, kanë një dozat, ndryshme për shambull, si na që patëm shku atje të shkolla muzikës, atje bashkë e kom një za, diçka që ashtu, ka thonë, që edhe erdje lari i patëni. Kena menu që ka thonë e mirin, po fakt një. E pash një koment njëni pas asin e kashkujt. Nashtu konë na i gjinë profesori i muzikës. Edhe u kanë të kënu soprano, azi shka tha. Më qaj koment më kashkujt me kesh. Jep, so. A shkollë kjo, se di. Miram diku. Okej, okay, tashti. Pendroj kamera. Okej, okay, djem. E, a shkollë kjo, apo shkollo? Kjo ko ka shkolla. Që shka ka met pi shkollës, që? Që këta sene janë që ka met. Që këtu mut. Ok, mos shkojnë mut. Mos shkeli mut pa dashja. Se qina tu shenë me mut sene vene. Për të shkoj këni. Që që shokjë vene. Ne kujnë e nashta nuk i do... Shit! What the fuck? Qka? Eko.
Afro këtu, afro këtu. E ka. E ka. A për vren? Qësh bëjnë ose për vren? Mu valla? Që, a? A? Ku mundet këtu mu një eko pash familjen? A, që kë kisha? Jo, së kjo, kjo, kish. Jo, këtu s'po njët, po që aty po njët. Ja najsen ka nërsh aty, ja si najsen si bunar ose najsen qashtu. A. Po. A. A po të thëm? Po. Që aty, po është janaj bunar, o? A. Se që, këtu, s'ka për shemull 4 mure me bëj o eko. Vëndë se mundet edhe këtu. Shit. Që aty sa ko kom nejtë edhe... What the fuck? I'm scared. Qish beno? Ata. Ku, e? Edhe eko, qish mundet? Aj për shumë lajkë shtot, po muro, normal që njët eko. Mas mundet? Që ani pëse këtus po njët eko? Që adhe që aty ju mundet? 4 mure po njët. Ata. Kate qoshe të më pak. Tote? Nashtë edhe 3 mundet. Edhe 2 nashtë mundet. Ama që aty... Se di beno? Se di? Ata. Hec. Prit dhe kjo është për para. A e të dalë për para, jo? Osa e june për dalë për para? Kisha ma për është dika. Ku? A që atje koka kisha, s'për shijet në kamerë. Prit. O atë qëntë janë, mës tanin. Te fshati tjetër atje janë. Te fshati që ka banor. Këtu s'ka banor. Këtu do të thot. Son i vena dhe qaq normal do thot. Nashta do këtë si normal. Për nasë jem gëzimtar për shumë me ornatën. Vend se kisha ornatën adin këhora dhe të dishka mas jacis. Se qasin e sene për shumë horror se në vene me gjina ndodhin. Ha? Ku? Shit. Më lujti të sine monopoti. Selfie sticky. Jevdjema asina, ndërpreva fjallën, kësina. Qështosh, asisana për shumëllë se në anormale, ndodhin mas jacis edhe para sabajit. Do thot që atëra ndodhin asinja sene, tash ka mundësi shumë pak me ndodhë që asinja sene. E për shumëllë mërë këtu mas jacis, tash o jacija akshami. Eja, o jacija akshami tash. Jo, akshami, jo, tash, akshami. Jacija në rasa o? Ha? Jo, tjetë asinë e so. Hej. Para me në tash najmë të shkel një histori, do të të këtu pas kanë jetu. Shkije, shka mos. Shka mos kanë bë këtu, 100% edhe ne ku shka bë këtu magji. Se shkije të shka bëjnë tjetër. Vetë zina bëjnë, magji bëjnë, sa në vene. Ja, so, jem afru të kësine, këtë kisha, kështë të thonë të gjamija. Ku, shit, s'pa kam vend telefon shumë, pa e s'ka lidhe, kam edhe iPhone-in, iPhone kam vend. Në më rekordi mu kam ush, fuck. Okej, ta kam vitë kisha. A e njëve? Po. Zidjema e keni një ju, po e një kam një kësina. Një whistle, që tëre kena një whistle, a ma që në përshin e kush për jatynve. Për katunve ka fishlu për kësine, për qënë ose për dele. Jef, shijem të naltë. O, bashkë të kisha u ka ersu koha keto daj, ta mama daj o koha për exploring. Opala. Uuuu. God damn. Shka kjo? Që të natë përshkëm të shka? Ku? Pita që e kështu të tripodin. Që kur zinë me ledzu në me kësi shkrojnë ja, vetëm ka zënë poshtë komente shka për shkone. Okej? Më në që me të shkrojnë të shkrojnë. Po vitin e ma tjetër shka për shkone se. Vetëm të tjese ati që së mecim. Jep, tash të që kjo kisha këtu. Aje tash. Në që pak. Largov. Ka dalë mos përshkelni me naj baski.
What the fuck? Čeká. Tohle je sand. What the fuck? Oh my god. S kamun si me kan prešam lanieri me bočati, vala ja. Gagaruša. Kishe vogël koka. Tu qin përshin janë falë shavë di shka kanë bë. Gjusanë. Shkon, hana plot. Kishim kom të për rizik. Ujqin janë hana të hanë plot. Frit. Dhe që edhe kjo kon kisha. Frit. A, bunar që që tja shka. Ik, largohu. Kjit, ne baski. Kjit, qëtu baski katar. Okej. Më kanë s'kjetë tojat. A, dhe në honën. Rëko me iPhone nga që. Mira. Okej. Shka që, bunara shka. So. Oh, vort. Vort, po. Mësë afro shumë, O veç një varë këtë? Edhe aty port. Vareza. The scariest part. A që kemi të pësht? Në që temperatura. Temperatura të që? Ja, unë s'po e ndjej në i frik në i sen. Mos po shkelim këtë në i varë? Ik mos qinë. Shkan këtë be, no. Prit, veç pak. Barë ki pëtë dhem. Ani të pas kënë ardë mu i orët. As pas ka semër. Që poshta dhe një varë, ko ka së përshijet kamer. What the fuck, ej. Shpëndi e një djemë. Të tansionës. Ja, unë s'pë tutë në hiqë zipse. Hec. Jo, më bëllë më diqka. Asë më nesëm të tutë. Që veç pak? Po kam vënë shumë në këtë telefon, edhe pak e sa të mushët kjo. A, po edhe në telefon kom me mërit, ton edhe në iPhone kom me mërit, do thot bol muj me një gjizu mira, puna mira. Vesh në iPhone i kom di video ka gjisë të bore, bena. Mërë këllë bazi. Prit këshyri këtu, a ka naj se në anornar. Anornan. Anormal. Prit. Ja, s'pas ka sen këtu. Ka, ku po afona që kjo ven për më ven. O, që e lodhë. Jo. Tash, kur po lagon... O, e kom nini në zetë, asine, dishysh në zetë kom nini, te kom dishysh tash. Te kam si jop në... Jo, tash! Që të pjesë temperatura më që. Edhe dishysh rranë po marri i frim valla. E gona. Prit, a muj me qitë kështu dishysh? Që, tash shysh po dridhet, kështu po mdridhet edhe zemra. Prit, ta qesë kështu dorën? Ja, s'pa banë kështu. Katastrof, shuru ma ku dush. Ka dal me najvor mos po pshurë, shajta anena ma mirë pshurë. Ma poshtë. Okej. Pësë një sekatër. Ka kje mardë bëjna? Ne. Po, anena, hajde. Dhe të tjep djemë që kjo konë kisha, veç këtu bëjna shka përshkruun. Edhe kjusen shka o, kështu si vizatim dyqysh. Smile. Ajde. Telefoni. Opa. Ok, djema kësine. Na tash erdhëm prap të kjo shkoll, edhe tash po du kësine me gjithë petarda pakës. Me kështë dhëtë, që bu dola po gjithë petarda. Arusha atu të tjeldhive, po. Petarda menon që asin emocion. Zbesoj që del, po rastësisht. Ska mu si këtu me dalë, se me dalë këtu pashtarinë. Gjurë me të kene pa. Ma e pak për veti. Ok, ta shte ja e tutë. Si t'ka rrush, zbesoj që ka veçaj për shdo rast. Po s'o vinë? Pak, e kom gjithë keq. Jo, jo, mirë është. Që ato është keq, a jo. Veç njere. Kje që pas në gjithë? Te shkoda, pëse kështë? Kërsi ti pushka!
Po këtë djemë, na tash po këtëjomi. E kryto minë që zimin. Tash të dibila ardhëm më mitis rrugës. Se dibitje a e kena kaluat fshat. Po këtë më bënë që janë unë. Më sori. Jep. So, po këmë shka me thonë. Kam e rrit pa kësë memorin, se s'kom shumë memorin, tash e kom shi Snapchatin. A dhe fuck, full HD jom t'u ingjizu. Prit, du na me ndru asine kvalitetin me bo HD. Jom lot shumë diçka. Okej, djema, hynëm atje prapë në balt. Prit, ajde qitë e dritën ka une. Hynëm prapë në balt atje. Loqina, ba, që? Une, ky, deri këtu na ka ardhuj, që? Loqina, ba, që abile ky me qiz me qo, edhe ky loqu ka, ba. Dhe shami ju thonë, këshu një mrapa? Shumë një, kodlës, nuk shiet. Qyteti... A, s'për shiet në kamerë. Pita në rizit. Shfar views, shfar view. S'për shiet. Shumë nice. Ta është ti, t'kish kon telefoni më pak s'ma bright e këshit po, adin sa qarë për shiet diqysh qyteti, ketë me asine, me drita. A, fere me par, shumë më mikro. Okej, so, shiet ma poshtë. Djem, a, shit, s'po shiet, si te Slenderman i po shiet, që aty qyteti atje o, e që këtu adin me këto pisha, me që ato pisha nje si te Slenderman i po shiet, ta shem të shku në shpi, kena hi në balt, kena met kanal, kena met. Okej, ta s'po ka bor, okej, mëjna me ngajsi. Ta shpo ndo këtë mbri në midis rrugës, ma. Që... Gjus rrugës dhe shto me thonë. Abe nësë përshijet mirë qyteti. Prite qës foto. Ok, djemë mbrinëm në erdhe autobusi. Fiks erdhëm që autobusi këtë të ardhë. Shimi të poshtë. Ok, djemë. Në brinë më autobus tash, tash jena autobus. Jena lotë katastrofë. Okej, djemë, tash ti, na piqati fshatit shive, kem shku të një fshat tjetër, fshat shnakve do të thotë. Për që aty shit, s'na ka marrë hiq pare, do të thot që adhe qaj këjena gjithë. Kësine s'na ka marrë hiq pare, familjerë të atina. A ta bëjna, të su. Uaj. Edhe tashti kësi, jem Jaglenic, do të thot tashti pi Jaglenic është në qytet kina me shku në kam. Ose sit na mujmë një menal në kjerë, shkojmë me në kjerë për shambull, sit na merë në kush. Shama zbesoj që na merë në kush në kam, prapë se prapë shkojmë. A qove, Dorën? Jo. Opo, prapë se prapë, kërkush nuk të merë kësu. Dhe ma qësa ora në ato. Jep, so, djem, mos me bo like. Zdi shka mi u thonë. Zdi shka mi u thonë. Okej, so, shiemi poshtë. Ora një kanada, ora sa është ashtë? E shta këshyre? 7. 7 e gjysë, bëtë. Jo, vënë, se tash o 7 që asë në 7 e gjysë? 5 minuta 7. Okej, so, shimi në qytetë. Okej, djem, shka. Edhe bombona në dhe? Edhe në taksistimi në. Oh my god! A tu ka ty? Po, ve, që me s'ma që të po, fuck. Telefon i ribe budal. Djem tash veç sa dullon pi toksit edhe me njeri dha telefon i qyja dhe bombona na ka dha në taksi. Edhe taksi si edhe autobus gjia mi nga kara. Ardu... Vesh njerë shumë autostop, ma shumë s'pime sa shumë... Kërkush ka dash muna nalë, pep. Kërkush ka dash muna... Ato nga kësina. Kalojnë një taksi që aty pitëm për sana, bo një përprazat se naj. Ta shani ma, erdem dhe rikësu, tonë nga dha dhe bombona, bonëm pa kështë mua betë, nga ka kalzuja një shatë kësine, shatë vjetër, ta shqim qytet, ta shqim, këna me shku këtë në përshpija. Ora, jo, mindë dhe një e në njës, e i fatë. Okej, së djemë, bojnë i lakë, Shkama kjo e në kështu. Mut.
srednja, dy orë të sa jena si u tepë shumë t'jena si. Shko, please, bëne një këtë video vatë, jene. Bëne një. Ok, sa djemë që isha patë kështu kënë dhoma e portë, ashtë që shkëm dhoma në dytë. Hajda, në në. Yes. A e keni kalzu atë vend tjetër, kale. Veç pak. Jo, këne, këne. Këne njërë. Ose a i shkoni ju në venet e tjera, unë e venet e tjera. Më zbot këtë njëtë. Do të thotë që këtu e keni pa edhe këtu. Po. Ta shti. Pendroj kamerën për para këshuni. Ok, shit, këtu vece ko ka. Që këtu vece. Tja drit paska. Që këllet dhe këllet. Ku be drit? Ane, na. Ajta është, ane, ane, ka shpon. Ka dojnë mëse këni shkel mutin, këshu një adhe këne mut. O, a me shkën të pëtru ma. A ka dhe nëjse ma. Ja, s'paska që ati pa kryot. Prit ju ka dhe këti me shqipës ve që shkër këtë. As you guys can see. Po, në balkon në shkoni, në s'pona shenë e kushme, në shkome di qëma në të bakë. Qëj, se paska në njerës. Po ndo këtë edhe një katë në altë, ka fa? A të bankon e që shetë pas në në mejtë, të bankon e që shetë në në mejtë. Ha? Që që shod jam në panli që si jam të falj shumë se jam fokusu këtu. Që eve në me shoj një kjerë po kalon. Prit ta shkësine, dikun po du me fol. Ama ku me fol? Ok, djem. A thu për shrekan për dorë qaton. Ok, djem, u këtëm katin e por. Ta shti. Jo, jo, so që kjo ven nalë ku e kena pa. Një vend tjetër o kletë kjo. Së nalë që e kena pa u konë pa kullëm e kjo ka kullëm. Ti që është si i bëllëm.
Jep djem që kështu kanë që kjo ven. Ko bërë kësaj shpit braktisën në kanë. Okej, djem, për e tëra për krymë, zia një të mëni të ashti. Kësine djem, plot tëre, kër përboj nga video exploring, plot tëre në komente, jem të pa do komente që janë të mpyt shka i bjen gjind, që plot tëre jem të e për me. Gjindet, edhe si njerëzit, edhe si engjyt, ose me lajqet, janë kësine të kryun për Allahit. Njeri ju, që shedin jo, i kryun për baltës. Gjindët janë kryun për zjarit, ndërsa me lajqet janë kryun për dritës. Edhe tashti, Zotin Kuran ka thonë që kush e mohon eksistencën e gjindëve nuk ngjihet besimtar. E tashti, janë dy lloje gjindëve, ose që shumë dhe me thonë, ka plot lloje gjindëve, po dy lloje besimtar, do të që janë me fe muslimane edhe që janë me fe që nuk janë me fe muslimane. Për shembull, mujnë me kanë me fe hebrej, mujnë me kanë nështë edhe me fe katolike, se disi jomi sigur për shatë fe, do të që mujnë me kanë edhe pa fe. Ata që janë pa fe, edhe ata gjinë e të këshi, ata konsiderohone ose quhen, për i tasho fokuse o këtus, mujnë me pa po... Ata gjinë e të këshi, quhen shejtan. Edhe ta shti, muj me thonë, si pas formës janë tre loj. Ata që kanë krah edhe që fluturajnë. Loj dyto është gjinë që janë si pa, që doken si... Mo bedoj. Gjinë që doken si, si qenë, gjarpna. Qashtu do thotë. Edhe një loj atynve o që e kanë vendbanimin e caktum, ose që me thonë shambullu. Ku jetojnë, për shembull në për venet e braktisuma, në për oqeane, në për qasin e vene. Liqene. Lumejnë për qasin. Edhe ata, ashtu si njerëzit, ata janë dy gjinish, mashkullore edhe femrore. Dhe thot, ata martohen si na, hajnë pinë si na, që e di një fakt ose shkat jetë, o që gjind ushqen për atynve pi metave tona, do thot që na ka met për shembull ndaj ushqimas, diçka kur e gjym na, diçka çashtu, po ushqimeve po mundona me kuptu mirë, ama njëherë kam kuptu keq, edhe tash ti plotëre kam kuptu, do thot plotëre kam gabuç aty, kam thon që ata ushqehen me mut ose me fshur njerëz, kam thon njëherë që ushqen ata me nevojat e njerëzve, po do të thon për shembull pe nevojës të mëdha pe voglës exploringin e kalum, kom gabuç aty shit tona e kom vrejt, ata thjesht hajnë për shembull ato kocet që janë rrugë, thjesht ato sene që janë kështu, që me thonë, që ja i hajnë edhe na, ama që janë rrugëve, që ashtu ato i hajnë. Ashtu edhe si me lajket edhe gjindë mujnë mund tjetërsu, do thot ata shpeshere në hinë në forma aksynve kafshve, do thot je, këtëso pakës do informatare dhe gjindëve. Po zhëmë tash me vipën. Shka me botë këtë shpi, do të këtë shpinë e kena shëtit, e kena bo exploring që të fanë. Kësine, mos arroni mja bo erdit, follow në Instagram edhe subscribe në YouTube. Eldarit, follow në Instagram edhe subscribe në YouTube. 100% edhe gjatë video si ju ka ndolla sine ato sanat që shikena kësine.
i zërë nemi në Skype-it, i zërë nemi në Instagram-it, që një bona një asin në follow, se e kena njësë me qitë do fotot e qarta. Duhoni me nga bo follow pa qare, daj. Edhe asin e subscribe në YouTube këtyn me bon janë një. Së pokojme më tjetër shka me thonë, shpesu që ka përqy kjo video, që shtosh, vëndë se edhe mu më soroni me mbo kësin e follow në Instagram, vetën se kom reklamu heq. Ok, djemë, shpesu që ka përqy kjo video, nësë ka përqy kjo video, mësër me bo like, komentone, minimi në guaj për këtë video, dhe nësës më këni bo subscribe, shoni bo ma një subscribe, shimit për video të tjera, edhe, bye bye, jo, stay alive. Yeah.